është edhe kjo urë në fshatin Drisht. Shumë e rëndësishme thuaj që ne kemi vijuar punën dhe jo sot. Jemi në fazën e lidhjes së kontratës për shërbimin që do duhet për riparimin e gjithë asaj. Shpresoj në ditën e vijim, nëse ajo të lirimit tashmë dhe të procedurave të lejuara edhe me hapin e buxhetit të mund të realizojmë shpejt dhe mendoj që në ditën e vijim bashkë me ju të mund të shkojmë dhe ta shohim në realitet atë çfarë ne do të bëjmë dhe si do të mund ta rregullojmë. Kjo ishte deklarata e kryetares së Bashkisë Shkodër Voltana Ademi, e cila në datën 1 shkurt deklaroi se shumë shpejt ura e telit në fshatin Drisht do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Ndërkohë, pa kaluar 10 ditë, bashkia ka nisur punën për riparimin e saj. Punëtorët kanë filluar të heqin dërasat e vjetra që ishin kalbur dhe po bëjnë zëvendësimin e tyre me ato të reja me material pishe. Sipas bërgjësve të punimeve, ura do të jetë gati për banorët brenda 3-4 ditësh dhe sipas tyre dërasat me material pishe stazhinuar mendohet të kenë deri në 7 vite jetëgjatësi. Sot kena fillu për herë të parë me fondin e Bashkisë Shkodrës, kena fillu me bavurin e re, me heka të gjithë të kalbunat edhe me fillu me trerë edhe me trasë tre. Kjo mëna 3 ditësh e shumë të për fundën, që e kena marrë si aksion për me kry këtë punë, që ma shumë gjenit të armatizume edhe kalon gjithë fëmijët e shkollës, fshatartë, ma është të dëmës dëmës më mori paru. Edhe ka pa Bashkia Shkodrës, të rësyshme për me nërhyndë. Kjo është e pish, e reje komplet, e 7 gjinume, mund shkojmë 56 vjetë, të një 7 vjetë shkojmë, sa është e 7 gjinume. Edhe për banorët, kjo është një lajmë i mirë, riparimi urës për ta ishte shumë i domosdoshëm. Me lumëshin durë të ju falenderojmë dhe ju se këni bojka smole. A ishte domosdoshme? Se zbanë përshin i vjetë. Jeta e banorve vihej në rrezike, sidomos e fëmijëve që shkojnë në shkollë, pasi u duhet të kalonin përmes një ure e cila nuk ofronte asnjë siguri për ta. Janë me qindra banor të disa fshatrave, të cilët tani do ta kenë më të lehtë për t'u lidhur me pjesën tjetër të njësisë administrative postrip.